Ziku, pra, e urnani? Jo, munda përfundoni. E rreziku nëse e krahasojmë gjendjen në Gaza dhe Liban, rreziku është shumë më i madh në Liban për shkak të interferimit të interesave strategjike që i ka Irani dhe për shkak të pjesës së krishterë ortodokse, maronite, anglosaksone, katolike që janë në numër të madh në Liban. Andaj edhe reagimet e Emmanuel Macron, presidentit të Francës, të cilat nuk janë parë në këtë nivel, si që janë tani për çështjen e Libanit, tregojnë dy çështje, se vendet evropiane, e sidomos në këtë rast Franca, e cila në asnjë mënyrë nuk pajtohet me politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si në Ukrainë, si brenda politikave të brendshme strategjike në Bashkimin Evropian, një ashtu edhe në lindjen e mesme, Franca po mundohet të mbrojë popullatën franceze për shkak të përkatësisë saj të krishtere dhe e dyta, sepse Franca një kohë të gjatë ka pas marrëdhënie lirishtuaj koloniale deri fontani në raport me Qar. Libanin dhe ka pas interesa strategjike të vetat aty. Po, Zoti Barami, ndërkohë Izraeli vazhdon që të bombardojë Sirin. Shumë të janë ata cilët mendojnë se në përmjet saj mënyre po i ndihmon kurdët që të krijojnë shtetin e tyre. Në një tjetër këndvështrim ama Turqit duket se flasim për rrezik, po nga vjen ai, kujt lloj është, nëse do të flasim konkretisht. Kanë lidhje të gjitha këto bashkë, pra bombardimi i Izraelit ndaj Sirisë, forcimi i shtetit të kurdëve, edhe kërcënimet se mund të ndodhë diçka nga ana e drejtuesve qendror të Turqisë. Mik i nderuar, un analistët për çështje të caktuara i ndaj në dy grupime. Oh. Analistët të cilët i ndëlidhin shkaqet dhe i analizojnë më pastaj pasojat, dhe analistët diskriptues të cilët miren në formë mediatike si kur lajme në portale për përshkrimin dhe diskriptimin e asaj që pëndodhë. Un mendoj se i takoj grupës së parë, jo ndonjë lavdat ja bëj vetë vetës, por për shkak se një kohë të gjatë jam marrë dhe merrem vazhdimisht me leximin, studimin dhe ligjerimin e problematikave të lindjes e mesme. Kjo më ka ofruar këtë mundësi dhe përgjithësi më pastaj. Dua të them se po? Nëse e shikon çështjen e Sirisë, kam pas përgjegjësin, fatin, pa fatkeqësin që të jam ndër të parët të cilët e kam tërhequr shpjegimin e problemit të lindjes së mesme vetëm nga zonat e Gazës dhe Libanit, duke transferuar këtë shpjegim mbi rrezikshmërinë e gjendjes atje edhe në Siri. Përse e kam bërë këtë, apo përse e shoh kështu, pikërisht për shkak se Siria është dhe do të jetë problemi kryesor, si që ka qenë deri më tani, i lindjes së mesme. Nëse jo i vetmi, është ndër më të rrezikshmit. Për shkak të historisë së saj, Siria konsiderohet, apo Damasku, Shami, Dimeshk, në gjuhën arabe, është një prej dy djepeve të civilizimit islam, që i ka dhënë kulturës dhe civilizimit islam së bashku me Bagdatin më së shumti. Pastaj, pas luftës, pas shpërbërjes e perandorisë osmane, pikërisht teritori i Sirisë të tanishme, që më parë është quajtur Biladu Sham, tokat e Shamit, kanë qenë pas shpërbërjes e perandorisë osmane pika më nevralgjike, më problematike dhe më e rrezikshme e eri konfigurimit të lindjes së mesme. Andaj edhe Franca detyrohet ta marrë mandatin mbi Libanin dhe Sirin për shkak të rrezikut që do t'i vinë të lindjes së mesme dhe interesave të kolonizatorëve francez dhe anglez që veç ishin akomoduar që nga para shpërbërjes së perandorisë osmane. Më pastaj vendoset si familje udhëhecse, një familje vazale e Francës, familja Alevite e Asadit, më parë ishte babai i këtij që është tani i Bashar al-Asadit, dhe
u shndrua Siria, natyrisht me ndihma nga jashtë, si djep i nacionalizmit arab, i cili shtet nuk lejonte çfarëdo lëvizje të mundshme për bashkimin eventual të arabëve, duke e konsideruar veten si djep i nacionalizmit dhe se fjalën kryesore do të duhej ta kishte. Si i tillë që ishte, konsideroi një armik i përbetuar i Izraelit, mirë po ka indikacione se janë zhvilluar bisedime të ndjeshme, bisedime shumë interesante dhe të rrezikshme në dëm të palestinezve midis politikave të vazhdueshme siriane dhe atyre izraelite. Dhe është i njohur pastaj ai sulmi makabër i ushtrisë siriane që e bën mbi popullatën e pafajshme palestineze që ishte dëbuar në Sirinë atëhershme dhe kuvritën mbi 60.000 palestinez nën bombardime dhe tytat e mitralezve. Tani më kjo Siri që lufta civile pati filluar mbi 10 vite, po rikthehet në arenën e rreziqeve ndërkombëtare. Siria sot është e ndarë në zonat të shumta interesi, ku janë të akomoduar ushtri të shumta të vendeve vendimarse në botë dhe të atyre të cilët pretendojnë se në të ardhmen do të kenë hisën e tyre në pogaçën e re që pëndahet në lindjen e mesme. Në Sirie kemi Rusin, i kemi Kurdët, e kemi ISIS-in, i kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës si formacione ushtarake dhe politike, duhet të them, i kemi Turqin,